Jemi në pamjet edhe me dronë në këto momente. Nuk e di sa drejta, po, mund të arrini të shuani edhe nga pamjet e drejt për drejta. Nuk kemi të njëra pamjet e drejt për drejta. Nga operatori ju në? Kosha ku hiren edhe mbeturina që është vendosur edhe zjarri. Ndo është ta bom molotov ka qena, po jo? Jo është vënë në këto momente flaka njërit prej... Po, jemi në pamjet të drejt për drejta. Bashkisë rrugës. Dhe ndërko, Arbër, duhet se cuar që demokratët protestuesit po vazhdojnë që të ecen në mes të makinave, duke vështirësuar edhe qarkullimin kështu, por me largimin edhe të protestuesve, në basi qarkullimi edhe do të lehtësohet më pas. Është i paqartë itinerari, pra, Arbër, ajo që Partia Demokratike diej me saktësi, po themi, për këtë protestë ditës sotme, që Partia Demokratike e kishte mbajtur sekret këtë itinerar për të treguar në një farë mënyrë surprizën që ato do të kishin për protestën e ditës sotme, një protestë që ata deklarojnë se është protestë e mosbindjes civile. Nga dita e sotme, si pas tyre, nisë mosbindja civile, por do të mbetet për të parë se cili do të jetë fati dhe ajo se çfarë do të pasojë protestën e ditës së sotme. Mirë Danira, vjen me pak diskutime bashkë, të qartësohemi pak. Pra, në këtë moment është zgjidhje, nëse do të kthehen, vjen ecja. Po. Nëse do të kthehen djatha, si bie drejt bashkisë, ndërsa nëse vjen drejt i bie drejt Partisë Socialiste, paktën. Ajo është edhe një nga rrugët që të shkon drejt katedrales ortodokse. Edhe pak më herët u duk si kur destinacioni i opozitës do t'ishte, po themi, drejtoria e policisë, nuk u ndalën në dëvorin e policisë, por po themi këtyre në destinacion, duke u futur në mes për mes aksit rrugor, ku në fakt qarkullimi vazhdonte. Qarkullimi vazhdonte edhe për mjetët që ndodheshin në rrugë, po themi nuk ishte një ndalesë të qarkullimet, edhe pse policia kishte paralajmëruar kufizim të qarkullimet në akset ku opozita mund të protestonte dhe pikërisht aksi pranë Myslymshyrit, pra kryqëzimi tek Myslymshyri, mund të ishte një nga rrugët që mund të ishte bllokuar nga ana e policisë. Dhe Daniela, vjen të jetë pa qartë se ku po drejtohen, apo jo? Mua më duke sikush drejt PS-s, apo janë fyre drejt bashkisë? Unë nuk do të thoja me saktësi për vetë faktin se opozita, pra ashtu si kurse e theksova edhe më herët, nise drejt një destinacioni, duket si kur ndalon atë destinacion, duket si kur niset pra...